Urimi në këto ditë është shumë i thjeshtë, sepse duhet, është një urim që vjen nga zemra, vjen nga shpirti, dhe është për gjithë njerëzit, kështu që ne kemi përshëndetjen dhe urimin me një fjalë shumë domethënëse, siç është fjala gëzuar, për shumë vjet. Dita e Kurban Bajramit përfaqëson dy dimensione, atë të sakrificës edhe të ndarjes të mirës me të tjerët. Të dyja këto vlera që dita e Kurban Bajramit i përfaqëson dhe i promovon, koincidojnë si vlera shekullore edhe të shqiptarëve. Në këtë ditë të shënuar të Kurban Bajramit, në këtë ditë që shënon më të madhen sakrificë të njerëzimit, në emër të qeverisë shqiptare, në emër të kryeministit Edi Rama, kemi ardhur për të përcjellë urimet më të mira gjithë komunitetit musliman shqiptar. E natyrisht shprehim angazhimin e palëkundur të qeverisë shqiptare për të ndihmuar njerëzit në nevojë, për të ndihmuar ata njerëz që kanë më shumë nevojë për dorën e shtetit, për të premtuar komuniteteve fetare në vendin tonë një përpjekje më të madhe shtetërore për më shumë legalizim të institucioneve të tyre, natyrisht për mbështetje më të madhe financiare për të zhvilluar aktivitetin e tyre të plot, dhe natyrisht një përpjekje më të madhe qeveritare për të zhvilluar atë më të madhe gjë që në Shqipëri ne dëshmojmë, tolerancën vëllazërore fetare.